Mëngjesi, mëngjesi të gjithëve. Mirë se u rikthyet në këtë pjesë të fundit të pjesës së parë. Quhet kështu? Okej, si doni. Dhe në fakt tani ne ti keli e lançove edhe pak më herët për një bukuri shqiptare. Sa e bukur që është. Kristine Lezaj, vajza e cila ka tërhequr vëmendjen e mediave, e këngëtarëve, e producentëve në Amerikë dhe në vendet, për shembull në Texas, ne ti tani je në Texas apo jo? Mirëmëngjes, mirëmbrëma. I'm in tech. Good evening. Mirëmbrëma. It's almost 1 a.m. here. Është thuajse një orë këtu. Kristin, nëse nuk do të lëvizje dhe ta kuptoja që ishte video, po mendoja që ishte thjesht një foto me Photoshop. Aq e bukur dukesh. Oh, thank you so much. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Kristin, unë s'po bëja asnjë pyetje, vetëm për shkak. How can you guys hear me? Okay, I feel like there's a slight. Më dëgjon në rregull? Po po, rëndësi ka që të shohim. Perfect. Unë them që trim të tre dhe ta shohim. Po pra, po. Shumë e gëzuar. Nuk ka mundësi, është qenë njerëzore kjo. Po pra. Edhe është po kaq e bukur se jo më kod, domethën ka rënë edhe në sy të mediave të aparateve fotografik të fotografëve më të mirë në Texas. Por unë do t'a pyesja pak për lidhjen e saj me Shqipërinë. Sepse Kristin, përveç mbiemrit, nëse kur ti prezantohesh Kristin e Lezaj, evidentohesh që je shqiptare, si është raporti jot me vendin e lindjes së prindërve të tu? So I'm actually my father is Albanian. Babai im është nga Shqipëria. Ai e ka lindur në Shtoj, në Malezi. Dhe erdhi në SBA para se kur ishte adoleshent. Nëna ime është amerikane. Është lindur dhe rritur në New York, por është kombinuar është suedeze, meksikane, italiane dhe irlandeze. Pra të gjithë ju çuditën kur kuptuan që unë jam gjysmë shqiptare. Amerikanë gjysmë shqiptare, por unë vetë kam lindur në New York, pra jam gjenerata e parë e familjes së babait tim i cili ka lindur në Amerikë. Dhe kam vizituar Malinezi dhe Shqipërinë. Që kur kam qenë fare vogël sepse gjyshërit e mi, dhe se është kemi një shtëpi atje në Shtoj, por nuk e kam vizituar atë vend për 3 vite tani për shkak të gjithë situatës dhe është pak e vështirë të udhëtosh këtë ditë. Por unë ndihem si kur shqiptarët kanë qenë kaq mbështetës të karrierës sime muzikore që kur fillova, që kur isha adoleshente, dhe kam 15 vite që jam në industrinë e muzikës, dhe jam tërhequr për 6 vitet, jam duke marrë një pushim. Por muzika sërish arrin njerëzit në vende të ndryshme të botës dhe jam çuditur me kuptimin e mirë të fjalës kur Bora më kontaktoi dhe donte të bisedonim së bashku për të parë çfarë bëni, thjesht për të flisnim për muzikën e re, diçka për të cilën jam shumë emocionuar se është diçka që prek njerëzit dhe unë jam shumë e lumtur që jam në këtë emision. Në rast të parë, unë duhet të shprej komplimentat e mia për thjeshtësinë dhe modestinë që ti ke dhe që ti në çdo vend të botës që ke udhëtuar, vazhdon dhe thuaj që unë jam një vajzë me origjinë shqiptare. Jam shqiptare amerikane, por i pëlqen jashtëzakonisht shumë që të prezantohet si shqiptare e famshme, sepse mund mos jetë e njohur shumë në vendin tonë, në Shqipëri, ama në thash, në vendet e ndryshme të Shtetit Bashkuarat e Amerikës, ajo është shumë e njohur. Por ti e ke nisur karrierën në muzikë, në mos gaboj, apo jo, në një moshë shumë të vogël. Yes, si ka nisur? Mendoj se ishe 17 vjeqe, kur e nisa, dhe më shkruajta një kontrat nga një kompani, Epic Records, edhe u çuditën, edhe pse unë linda në SBA, u çuditën dhe më thanë që jam shqiptarja e parë që kam shkruar një kontrat në një kompani të madhe muzikore, dhe kam pas një karrierë të gjatë, por për arsye të ndryshme, unë nuk bëra kompromise për karrierën time, gjëra që bëjnë njerëzit, kur hynë i kësajt në industris. Unë po ashtu ju përpoj që të respektoj familje time, qëka që shumë nësishme për mua, si të mos nga veni, nga prardhje, babaj e tim, unë dojë të isha një përfaqësuesi mirë për të dy prindërit e mi në këte industri. Dhe mendoj se kam bërë një punë të mirë. Dhe ato janë të lumtur për sa kam arrirë. Njerëzit sërish më pyesin nëse kam për të nxjerë muzikë të re. Nuk e di,
Jam duke marrë një pushim, thjesht po përpiqem të rifërmësohem, të provoj gjëra të ndryshme. Kam lëvizur në Texas tani dhe ky ka qenë një ndryshim i madh në jetën time. Nuk e di. Do të shikojmë ku do na nxjerr. Jam një om optimiste për të ardhmen. Mund të ketë këngë të reja që mund të nxjerr. Ka sigurisht gjëra të reja që kam shkruar të cilat nuk janë lançuar, nuk e prezantuar, dhe ndoshta mund të nxjerr të këngë për fansat e mi, njerëzit mund të më shkruajnë, mund të më thonë dhe jam vazhdimisht të kompyetur se çfarë do të vinë vim. Nuk e di, na ndihni. Kristina, ty të kanë krasuar me Rihanën, me Kristina Aguilerën, me Britney Spears, një mix mes këtyre tre këngëtareve famoze. Për çështje zëri? Po, këtë duhet ta pyes. Për çështje vokali, sepse kështu siç është Kristina, do i vinte... Pse mendon se të kanë krasuar me to? Nga mezi karrierës time, kisha një këngë e cila shkoi në top 500 dhe Billboard Magazine bërë një shkrim për mua, tha që unë isha prospekti i jashëm midis Rihannës dhe Britney Spears. Sigurisht që muzika ishte ngjashme, isha midis dy yjeve më të mëdhej të muzikës pop, pra ishte diçka shumë e madhe të krahasohesh me ta. Po njerëzit u çuditën nga zëri që isha në gjendje të performoja dhe të kërceja dhe të këndoja në të njëjtën mënyrë. Sigurisht, e marrë si kompliment të krahasohem me ato zonjat. Pa tjetër, pa diskutim. Por çfarë të lidh ty me Justin Bieber? Mos më thuaj ndonjë bashkëpunim. A, zatë. Do shta dhe vete kishe harruar të pjesën. Kisha në top, kishim në, ishim duke, isha duke bërë një tour me radio dhe Bieberi bëri performoj dhe bëri hapje në performancës, do shta shtë në dhe fillimet e karierës e ti atëherë, por, kam pasur një këngë e cila po shkonte shumë mirë dhe bëm një tour për rreth gjithë Amerikës dhe performova me ta. Performuat bashkë me Justin Bieber. Kur ai ishte në fillimet e karrierës, po pra, ai po bënte warm up. Por sot ti në Texas je një modele. Yes. You are in a model right now. Po tani jam në Texas. Kam lindur dhe rritur në New York, por një vitin e gjysmën e fundit kam jetuar këtu në Texas. Kam jetuar në Kaliforni për 10 vite. Kam kaluar në gjithë Shtetet e Bashkuara në të dyja vrije, tani jam në qendër. Atë ka parë dikush për kinema? Më shkërkuar të merre me kinema. Filmat janë pak të çuditshme për mua dhe nuk e di nëse do të ndihem aq e rehatshme për të aktruar. Besoj se ndoshta mund ta bëj duke parë videoklipet e mia. Gjithmonë kam qenë një artiste, kam shkruar muzikë, kam kënduar dhe nuk është se kam dashur të largohem nga gjë që bëhet, më duket të çuditshme kur njerëzit largohen nga arti i tyre fillestar për të bërë shumë gjëra të ndryshme. Kjo mua më duket diçka e çuditshme, kështu që kam qëndruar vazhdimisht në muzikë. Kristin, ke ti një profesion tjetër, studime ndoshta paralele krahas muzikës edhe modelingut? Atëherë më parë kisha një kompani fitnessi e cila filloi sepse njerëzit ishin kurioz se çfarë bëja për të qëndruar në formë kur isha në tur, ishin kurioz për jetën time. Tani jam larg kësaj gjëje, jam duke ndihmuar shumë njerëz në Shtetet e Bashkuara, të cilët kanë humbur punën e tyre gjatë tërë kësaj situatës, dy vitet e fundit kanë ndodhur dhe janë duke ndodhur disa gjëra në Shtetet e Bashkuara dhe dua të merrem pjesë këtyre problemeve, kështu që nuk merrem me muzikë gjatë kësaj kohës, por jam më shumë e përfshirë në fushën aktivizmit. Nuk e di, thjesht jam e hapur të asaj që do më sjellë ardhmja. Dhe ndoshta mund t'i rikthehem fushës së argëtimit më vonë, por këtu ndodhet zemra ime tani, të aktivizmi. Fantastik. Dhe kam për të qëndruar këtu për pak kohë. Kristin, çunat e redaksisë tonë pyesin, a është Kristin single apo është në një lidhje? Jo, jam në një marrëdhënie tani. Okej. Është interesante të gjithë
unë e mbaj private jetën time personale. Duhet të kuptoni që fillova muzikën kur media sociale nuk ishin kaq të përhapura dhe sërish më pëlqen mënyra se si u rrita për artistët e cilët e mbajnë mister, kështu që nuk ndaj shumë gjëra për jetën time personale, për familjen time. E di që është diçka e madhe me personat të cilët dal, por jo, jam duke dal me dikë. Theve shumë zemra me këtë përgjigje, po kjo është jeta tonë. Çfarë do bëjmë? Kemi çfarë bëjmë? Mirë, Kristin, falenderojmë shumë për këtë ndërhyrje, gjithë mirat e dashur, miropafshim. Je shumë e mirë të përshafa. Miropafshim. We hug hugs. Faleminderit shumë për ftesën.